Në këtë mbulim ne i tham disa nga detajet të këtij grupi, por dua më shumë detaje nga ty. Çfarë më trego pak për situatën atje, ke bashkëbiseduar, ke komunikuar me banorët e zonës, kanë pasur dieni, çfarë mund ta thuash tjetër? Atëherë përshëndetje nga fshati Voskop, mbrapa meje është magazina aty ku për afro një vit disa persona kanë prodhuar, kultivuar, magazinuar dhe kanë ndarë në sasi të vogla lëndën e dyshuar cannabis sativa për me qëllim për ta shpërndarë në gjithë qarkun e Korçës, në gjashtë qytet e qarkut Korçës. Ka qenë një hetim 6 javor i policisë së Korçës, ajo e cila ka zbuluar se pikërisht në afërsi të rrugës kryesore, rrugës e cila të çon drejt fshatit Voskop dhe Voskopoi, kjo magazinë marr me qira nga personi i cili është momentalisht në kërkim dhe nuk ka mundur të bjerë në prangat e policisë, i cili kishte sjell dhe tre gra të tjera nga Cëriku, të cilat kryenin pjesën e përpunimit të drogës. Ditën e djeshme, në momentin kur në mesditë kur policia ka ndërhyrë në këtë magazin, janë gjetur 7 persona, 3 prej tyre ishin grat nga Cëriku e 4 persona të tjerë të cilët u arrestuan, emrat e cilëve janë Gentian Guri, Andon Dermishan, Anesti Burda dhe Redion Hamitaj, cilët bashkë me arrestimin e tyre sekuestruar po ashtu edhe 195 kg cannabis sativa, një armë zjarri pistolet, një sasi kokaine, një lejdje drejtimi falsos, 7 celular dhe një automjet. Ndërkohë që do të flas, do të përpiqem për të bërë një pasqyrim të momentan. Okej, besoj Gjensi më duhet, okej, sepse ka shkëputje e vajsere, po ime okej. Tashmë ime nuk ime okej, besoj da kem sërish sinjalin gjensin, për shkak lëvizjes, mundohu, unë e di që ti do në cilë detajet, sa ma afer, por për shkak sinjalin do shta shkëpu dhe sinjalin, dashmë jemi okej okay, gjensin, jemi okej. Okay. Okay. Po jemi okej okay, gjensin, mund të raportosh, aty ku ishe jemi shumë okej. Okay. Po gjensil, po qëndroj në vënd që të mos shkëpu dhe sinjalin. Më mirë që mos shkëpu dhe sinjalin, kështu që ti jemi okej. Okay. Isha duke thënë që pikërisht këta persona kanë funksionuar për afro një viti në fshatin Voskop. Ajo çka ngjeret e çuditshme është pikërisht pyetja jote, sepse nuk mundem që t'i jap një përgjigje të saktë, pasi magazina e cila është marrë me qira nga një person i cili edhe ai është i arrestuar në këto momente është shumë nafër, është në afërsi të rrugës kryesore e cila çon drejt fshatit Voskop apo edhe drejt fshatit turistik të Voskopojës. Ndaj në fakt ngjeret e çuditshme pse vendi në afërsi të rrugës kryesore e aq më tej për kur përreth ka banesa. Pra, siç mund ta shihni, një banesë tjetër është pjesa e banesës, mund të jetë afro 200 apo 300 metër në Via Ajrore në largësi, ndaj në fakt ngjelet e çuditshme. Por ajo çka do të theksoja është se këta persona kanë funksionuar si grup i strukturuar kriminal dhe pikërisht për këtë drejtoria vendore e policisë së Korçës e ka shtrirë hetimin jo vetëm brenda qarkut të Korçës, por ka kërkuar ndihmën edhe të drejtorive të vendore të qarqeve tjera të policisë së shtetit për të kuptuar se nga vinte kjo drogë, sepse dyshimet e para janë se nuk prodhoi droga këtu. Pra droga fillimisht merrej në sasi të vogla dhe në rrënjë të vogla, duke e sjellë, duke e rritur këtu. Pra pyetja e parë është se nga ku vinte pikërisht kjo sasi e madhe droge e cila her pas here ndroi, pra magazinoi, grumbulloi, ndaj në sasi të vogla dhe më pas shitej. E pra afro një viti normalisht që sezoni pjekjes së cannabis sativa është më parë, në këto momente ai kryhet në formë artificiale, ndaj në fakt edhe pyetja e cila ende nuk ka marrë një përgjigje zyrtare, qoftë nga ana e prokurorisë së Korçës apo qoftë edhe drejtorisë vendore të policisë së Korçës, ose nga vinte droga. Por ajo çka përsëri duhet theksoj është se një tjetër faktor është pikërisht edhe tre gra të cilat vinin nga Cëriku për të përpunuar sasinë e madhe të drogës.